përshëndetje njerëz, u kthim me një video tjetër. Let's go. Kena me po summons këtë herë te banneri i ri që u dalën. Vazhdojmë. Edhe shikojmë se çfarë po marrim. Shpresojmë diçka të mirë, shpresojmë që karakterin e parë të dal, po të dia më vute të pa. Ja jam të menu ku me bua. Shumë hadije. Ok, dyat janë shumë mira, më bu më qa për përvejt të shpja përra. Jo, më mirë, përvejt e topa. Vardar. Të topa kam i bu edhe 4 summons i kam, kështë që të shrufin që më marrën që ato 4 summons. Shpresojmë të mirë, të ashtë të dhije dhe më tonë, që apë i vishë të në asë kjetë masë e... Ede? Jare, jare. Hërri të shtakë në nërë, të nërë. Të gjitha. Ekstrim. E i skjetë qyrem. Nërë, dhe i shtashtë të tonë kja, se më thamë për... Të në mund të asa... Dihera në basë ka qëllu Andrejti, po më dohë, po. Po dihera Andrejti në basë ka qëllu, kështë e super. Të me thonë, ne kam edhe 3 summons të ashti. Dhe me thonë që edhe 3 herë mëjnë me bo summons. Që ato 3 herë besojmë që në ashtë ta mëjnë me morë diqka matë mirë. Se... Ja, po ishkon më më qëllu, ishkon dhe super edhe vajtim të në më ndërë fare. Okej, dhe dojmë. Dhe që tashe të qëllu, që ka ujnë, që mujtë apë tashe. Që që më të gëtë, bam, bam. Kërë në hëmë, hëmë. Uri, dhe dojmë. Okej. Tërkla Gohoni Gohoni kid Pan Shell Gjime, Shelly Pojnë në aposë të ta E Gjime Riza Andri dhe afet Në Ngrës dhe prit afet Andri dhe që afet mire Vërdojmë, kemë hala summons, kemë që me bo bëj, kështë ka 2 summons e gëmë kështën, që ato 2 summons për shpresaj që ka me qëllu diqka e mirë, se zipi më i shpresat që të 2 sëndë. Në që, që një kja shtëri një është të kjoj, dhe në ta një summoni të të shpatëru, që më përti sigur që ka me mërë, që, Përdo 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 Uuu, nice! Gjubi që në da, da Ka super Bojnë Bojnë Panë Andrei de fapt amet. Go go. Super genem pa. Spring go. Ei banan. Mizita. Mata se te morau. Pai tene. Champa se dinta champa vezi. E do sa un sa un fac champa vezi. Aș naș. Mase cam vezi ni samun. Të më thonë që kjo sëmën nëse i fundit, të më thonë shpresojmë ke i shprejt të fimoj një shtapë po dhe që të më shëllojnë shtë gojë që më kanë që lukë të gjatë dhe karakterat një për të në mëndë të përë shpresojmë ke i të nëmërë që të nëmërë në mërë në mërë në mërë në mërë të gjithë të rëmë të sigur të pasë në mërë
Ooh, nice. Yoru, yoru. Nice. Ah, there. Ooh, you seem to like. Nice, okay. Ah, then. You don't cover that. Oh, there. どうぞ、スキャッシュアスミールパーティーを。負けるわ。じゃあ、プリンさん。お遊びよ。さあ、行くぞい。マスターローシェ。手間かけさせ。あ、じゃあ、レッスンディーリン。片付けてやる。いいぜ。俺は取り。ボルダーマン、ナイス。Oh boy, yeah. Where come the young media? Such a more first place on Stovich. A pet CD at core. Yavishka Nika. Oh yeah, hot hand. Vardoim, Torshev, Nyard, Vardoim. Lo, Nyard, okay, on to them. Oh, Nyard, Kashke, video, episode. Masarane, like, subscribe, share it down. lshnew.io